ftoj të kthejmë vëmendjen tek fjala e Perëndisë. Kam një pyetje interesante. Çfarë na mundson neve të flejmë gjumë? Çfarë ju vën gjumë? Domethënë kam fakt dy mënyra për fjetur gjumë. Ose më saktë, si thua, për ta vënë vetën në gjumë gjatë natës. Njëra prej tyre është gjumi i kënaqësisë. Ne flem të kënaqur, ulemi për të pushuar, duke ditur që gjithçka ka përfunduar në mënyrë të mrekullueshme atë ditë, jo në mënyrë të ndoshme siç ne mendojmë, apo siç bota mendon. Është gjumë me fjalë të tjera pushimi, sepse ajo ditë nuk ka nevojë më të shqetësohem, pra nuk kemi nevojë të shqetësohemi apo të kemi frikë. Është si thua gjumi i sigurisë, i kënaqësisë dhe i përfundimit të asaj çfarë na është dhënë neve për të bërë atë ditë. Ne flem gjumin e qetë, të kënaqur, të përmbushur për të ripërtërir me forca të reja që ditën tjetër përsëri të bëjmë atë gjë për cilën ne jemi krijuar të bëjmë. Një gëzim të ri. Victor Hugo shkruan: kur ke përfunduar detyrën e ditës me mundim, shko të flesh në paqe. Pastaj ndoni kur flen gjumë foshnja. Flen krejtësisht në një paqe të mrekullueshme e afton të këndosh atë këngën e tyre të preferuar. Pra ky është një nga ai gjumë që ne shkojmë të flem të qetë, ose si thot Davidi në Psalmi 4, vargjet 7 deri në 8, ti më ke shtënë në zemër, thot, më tepër gëzim nga sa ndjejnë ata kur kanë ngrurë dhe mush në shumicë. Në paqe do të bie dhe në paqe do të fle, sepse ti vetëm o Zot përmban në siguri. Pra është gjumi i sigurisë, siç thot Davidi. A nuk rëndësi se çfarë ndodh, ti je Perëndia im, unë do të flen në paqe dhe do të zgjohem në paqe. Por ka dhe një gjumë tjetër që quhet gjumi i harresës së ditës. Pra flen gjumë për të harruar atë çfarë ka ndodhur. Apo harresës së asaj që ke kaluar apo ke përjetuar, apo përjeton mbase çdo ditë. Gjumi i raskapitjes, i lodhjes. Gjumi që gjërat mbase nuk do të bëhen më keq, mbase do zgjohen dhe gjërat do të ndryshojnë. Në shpresë. Dhe një autor shkruan kështu: gjumi është balsami më i lehtë dhe i përmbush të gjitha shërbimet e vdekjes, përveç vrasjes. Interesant, apo jo? Pastaj Ernest Hemingway, një person i njohur për gjithë neve, se shkruan: e dua gjumin, jeta ime duket se ka prirjen të shkatrohet kur jam i zgjuar. Ju e dini. Ernest Hemingway. I famshëm, apo jo? Flinte gjumë, sepse ajo ishte mënyra më e mirë për kaluar kohën. Pastaj një autor tjetër shkruan: unë e dua gjumin shumë. Po pse? Do të doja të flija gjumë gjithë ditën, nëse do mundesh. Dhe përsëri autori është e njohur. Autori e njohur. Gjumi është në fakt pjesë e funksionit tonë njerëzor. Gjumi përgjatë Biblës është përdorur në fakt si metaforë për vdekjen. Kjo na përul në fakt neve, apo jo? Ne jemi krijesa aq të dobta, aq të prekshme, sa që nuk ja dalim dot pa fjetur gjumë. Domethënë, kalon 24 orë, ne nuk e përballojmë dot më shumë, apo jo? Ne flem gjumë sepse jemi vdekshëm apo njerëz. Megjithatë gjumi nuk është thjesht sepse ne jemi njerëz apo jemi të vdekshëm. Por gjumi është një shenjë, diçka që na tregon neve që ne ndajmë me Perëndinë, me Krijuesin tonë. Është në lidhje në fakt me pushimin. Perëndia nuk fle gjumë, ai as nuk lodhet. Por ne gjithatë te Zanafilla kapitulli 2, vargu 1 deri në 3 do të shikojmë që Perëndia pushoi. Çfarë do të thotë që Perëndia pushoi? Do të thotë që u çlodh, siç është fakti i kthimit i vjetër i Biblës tonë, 2094 më. Por si mund të pushojmë me të vërtetë të kënaqur?
të sigurt, me shpresë të vërtetë dhe të përmbushur. Megjithëse jeta mund mos jetë duke shkuar ashtu siç bota e mendon ose percepton se duhet shkonte jeta. Si mund të flem gjumë në paqe dhe të ngrihem në paqe siç thot Davidi te Psalmi 4. Madje edhe në mes të gjërave të vazhdueshme që mund të jenë duke ndodhur në jetën tonë. Çfarë është pushimi i vërtetë? Dhe si mund ta gjejmë atë? Çfarë mund të na kënaq neve me të vërtetë? Pra si mund të jemi me të vërtetë të kënaqur? Në kuptimin e plotë të fjalës së kënaqur. Pra që të gjejmë vërtet pushim apo prehje siç thot i miku im. Pra si mund të gjejmë prehje? Le të lexojmë me këtë rëmendje Zanafillën kapitulli 2, vargjet 1 deri në 3, ju ftoj ta hapim Biblën tek fillimi i saj. Tek Zanafilla 2, lexojmë vargjet 1 deri në 3. Dhe pastaj do të lutemi së bashku që Zoti do të na flasë përmes fjalës së Tij. Në fakt, mendoj se i kam në ekran. Është gjithmonë mirë që të keni Biblën tuaj, por me që kemi në ekran, mund të shikoni edhe nga ekrani. Kështu përfunduan qielli dhe toka, si dhe tërë ushtria e tyre. Ndërkaq ditën e 7 Perëndia mbaroi, ose përfundoi veprën që kishte kryer, dhe në ditën e 7 pushoi nga gjithë veprat që kishte kryer. Dhe Perëndia bekoi ditën e 7 dhe shenjtëroi. Sepse atë ditë Perëndia pushoi nga të gjithë veprat, apo gjithë veprat që kishte krijuar dhe kryer. Ne lutem së bashku shkurtimisht që Zoti të flasë përmes fjalës së Tij. Vallë dashuror në prim të këtij krijuesi i qiellit dhe tokës. Ne përpara Teje si bitë të Tij. O Zot, fol siç fole në krijimin tënd dhe gjithçka u bë. Fol o Zot siç fole kur ne u shpëtuam. Fole në mes të errësirës tonë, në mes të mëkatit. Në mes të rrëmujës së jetës tonë dhe Ti solle rregull. Vendose në qendër të jetës tonë. Vetëm tonë. Sepse kur do herë Zot që Ti nuk je në qendër të jetës tonë, nuk ka asgjë tjetër përveç se rrëmuj. Rrëmuj totale. Falëndoj Zot që Ti ke sill jetën tonë në një kënaqësi të vërtetë, në një siguri të vërtetë, një shpresë të vërtetë, që ne mund të flejmë të qetë në krahët e Tua. Aty. Dhe lutem o Zot na flasësh sot përmes fjalës tonë. Në emrin e Krishtit. Mirë, le të shikojmë çfarë do të jetë mesazhi për ne sot. Do të shikojmë së bashku që le të pushojmë plotësisht te Perëndia që përfundoi plotësisht veprën e Tij të përsosur të krijimit në mënyrë të plotë, në 6 ditë, dhe pushoi ditën e 7 dhe shëndëroi atë, sepse vetëm ai mund të na japë pushimin e vërtetë. Në fakt do të shikojmë tre arritje që përmbushi Perëndia ditën e 7 në veprën e Tij të krijimit. Do shikojmë që ai përfundoi, pushoi, bekoi dhe shëndëroi. Le të shikojmë të parë. Pra le të shikojmë arritjen e parë që Perëndia përmbushi, pra ditën e parë. Ditën e parë, po është dita e 7. Dita e parë është në tani por dita e 7. Në ditën e 7 Perëndia përfundoi plotësisht veprën e Tij të përsosur në mënyrë të plotë. Edhe në studimin tonë Zanafillës tashmë e dini që jemi në ditën e 7 të krijimit dhe ne kemi parë tashmë në kapitullin 1 që Perëndia hyn në njohurinë e Tij të pafundme, në urtësinë e Tij të pafundme, në zotësinë e Tij të pafundme, me fuqinë e Tij tepër të madhe, sovrane. Ai krijoi gjithçka në 6 ditë me fuqinë e fjalës së Tij, duke sjellë rregull të përsosur dhe bollokshmëri të madhe për gjithë krijesat që ai krijoi bashkë me njeriu si kurore e krijimit të Tij dhe në ditën e 7 pushoi që shënon në fakt ditën e përfundimit të veprës që ai kishte kryer të krijimit. Në fakt ne kemi parë që ai krijoi gjithçka nga asgjëja, krijoi kohën, hapësirën, krijoi edhe materien që ne shikojmë. Pra materia nuk është e përjetshme. Ai krijoi gjithçka thamë në 6 ditë
6 faza, erdhi mëngjesi, mbrëmja, në një kohë të përkryer, pavarësisht se çfarë po krijonte, dhe toka në fillim fare thotë ishte pa formë, pa trajt, mbulonte ishte bosh dhe mbulonte errësira në thellësinë e ujrave. Apo unerës që thotë, si të thotë Bibla në shqip. Pra në ditën e parë, të dytë dhe tretë, çfarë bëri Perëndia? Perëndia i jep formë tokës që ishte pa formë, apo jo? Pastaj në ditën e 4, 5 dhe 6, vendosi fillim fare diellin, hënën dhe yjet, dhe pastaj mbushi tokën me bimësinë, me gjithçka. Dhe në fund fare, në ditën e 6 të krijimit, në fazën e dytë të si thua të ditës së 6, vinte pika kulminante e krijimit. Gjithçka që ai ka krijuar deri tani, në fakt kishte këtë ditë, këtë moment, krijimin e njeriut, kurorën e krijimit të tij, që në fakt Perëndia krijoi njeriun krejtësisht në mënyrë të veçantë nga çdo gjë tjetër që ai krijoi, e krijoi në shëmbulltyrën e tij. Pra gdhendi në ne natyrën e tij, karakterin e tij, edhe na dhanë qëllimin për të qeverisur, për sunduar mbi gjithçka që ai kishte krijuar, për të qenë mbretërit e tij mbi tokë. Perëndia pra thash gdhendi në ne, kush ai ishte, dhe ne të reflektonim atë siç reflektonte gjithçka lavdinë e tij në krijimin e tij. Perëndia, në fakt, shikojmë që siguroi me një bollëk marramendës për njeriu. Si për njerëzit, ashtu dhe për kafshët. Në fakt, ne shikojmë që ai krijoi burrin, krijoi dhe gruan në shëmbulltyrën e tij dhe gjithë pasardhësit e tij. Dhe për gjithë siguroi ushqim. Por interesante ishte që gjithë si kafshët edhe njeriu ishin të gjithë vegetarianë. Pra nuk ishte vdekje në krijimin e Perëndisë. Dhe vim te vargu 31, dhe Perëndia thotë shikoi të gjitha ato që kishte bërë. Dhe ja, ishte shumë mirë. Gjithçka ishte shumë mirë. Dhe Zanafilla 2:1, autori që Perëndia përdor për të na treguar atë çfarë ndodhi në krijim, Mesazhiu, përmbledh gjithë krijimin me thënien 2 dhe 1, thotë te Zanafilla 2:1. Kështu përfunduan qielli, thotë dhe toka, si dhe tërë ushtria e tyre, ndërkaq ditën e 7 Perëndia mbaroi përfundoi veprën e tij që kishte kryer. Pra Perëndia, edhe një shikoni pak mendje, përfundoi plotësisht në mënyrë të përkryer të tërë veprën e tij të krijimit, në mënyrë të përsosur, në mënyrë të plotë, gjithçka ishte e mrekullueshme në krijimin e Perëndisë. Gjithçka ishte shumë e mirë. Gjithçka ishte shumë mirë. Dhe Hebrejve 11:3 na thotë, me anë të besimit ne kuptojmë se bota është ndërtuar me fjalën e Perëndisë, saqë ato që shihen nuk u bën prej gjërave që shihen. Pra shkrimi na thotë, fjalë e Perëndisë, Zanafilla, edhe libri i Hebrejve na thotë që me anë të besimit ne kuptojmë dy gjëra. Dy gjëra. Universi është ndërtuar, ka ardhur gjithçka në ekzistencë me anë të fjalës së Perëndisë dhe mbahet në fakt po me anë të fjalës së Perëndisë. Dhe njëkohësisht ai na thotë, duke e përforcuar atë ne gjërat që shohim, thotë, pra gjithçka që ne shohim, nuk janë krijuar nga gjërat që shihen, por nga ato që nuk shihen. Edhe ai që nuk shihet është Perëndia, që ka bëri çdo gjë nga asgjëja. Dhe në ditën e 7 ne shikojmë që Perëndia përfundon veprën e tij të plotë të krijimit në mënyrë të përsosur. Dhe shkrimi na thotë që krijimi nuk vazhdon më. Nuk ka asnjë gjë që po krijohet, as materie dhe as energji. Perëndia në urtësinë e tij të përsosur e ka projektuar në fakt universin në një mënyrë të tillë që çdo gjë që ai ka krijuar do të ishte e plotë dhe njëkohësisht do të zgjastë sa ai kishte nevojë, pra sa ai do donte që të shërbente qëllimeve të tij të përjetshme. Gjithçka që krijoi Perëndia, siç thot ai vet, në fakt, te vargu 31, ishte shumë mirë. Sepse shumë mirë është momenti kur ai ka krijuar njeriu, që është kurora e krijimit të të tij, që është njeriu është bërë në shëmbulltyrën e tij dhe që do qeverisë, në fakt, do qeverisë gjithë krijimin e Perëndisë, gjithçka që ai ka krijuar. Vepra e tij është e përsosur në çdo lloj kuptimi.
Perëndia është i kënaqur thuhet me çfarë ai kishte krijuar dhe në fakt te predikusi, ne kemi parë te predikusi verën e kaluar 3:14 ai thotë kështu: e kuptova që tërë ato që bën Perëndia janë për jetë. Ne, thotë, nuk mund t'ju shtosh të t'u heqësh asgjë. Dhe Perëndia vepron kështu me qëllim që njerëzit të kenë frikë prej tij, ta adhurojmë atë me fjalë tjera. Kjo është kuptimi i fjalës frikë në Bibël. Pastaj te Psalmi 124 thotë: sa të shumta janë veprat e tua, o Zot, ti ke bërë të gjitha thot me dituri, toka është plot me pasuritë tua. Pra vine, mbaroi qielli dhe toka, gjithçka u krijua. Tani, në këtë moment ekziston një univers i tërë kur para një jave, përpara 6 ditësh, 7 ditësh, nuk ekzistonte asnjë gjë. Ky ishte pra një kozmos ose një univers i madh plot me çuditëra të panumërta, secila duke shfaqur lavdinë e Perëndisë, secila duke bërë çdo gjë, duke bërë ato çfarë Perëndia e krijoi të bënte, bashkë me njeriu që krijua në ditën e gjashtë. Apostulli Paul te para Timoteut 1:5 thotë çdo krijesë e Perëndisë është e mirë. Qiejt, në fakt thot Psalmi 19:1 shpallin lavdinë e Perëndisë dhe kupa qiellore shpall ato që kanë bërë gjashtë e tij në kuptim figurativ. Dhe te Psalmi 104:31 përsëri psalmisti thotë lavdia e Zotit rrojë për jetë. Le të gëzohet thotë Zoti me tërë veprat e tij. Perëndia krijoi në fakt një univers të mrekullueshëm. Vetëm në 6 ditë, imagjinoni. Dhe thuhet në ditën e 7 kishte përfunduar çdo gjë që ai synonte të krijonte, që kishte planifikuar të krijonte. Theksi që jepet fakt ditës së 7 për gjatë fjalës së Zotit është një mënyrë e veçantë për të na treguar për rëndësinë e kësaj dite. Për të kuptuar në fakt edhe kozgjatjen e krijimit. Kjo javë e krijimit, pra në mënyra se 6 ditë edhe dita e 7 që pushoi, është për na treguar që nuk zgjati pafundësisht, siç mendojnë disa, por gjithë krijimi u bë në 6 ditë dhe ai pushoi në ditën e 7. Çfarë para se të kalojmë tek e vërteta apo arritja e dytë e mrekullueshme e Perëndisë në ditën e 7, çfarë do thotë kjo për ne? A mund të besojmë Perëndisë? Ju pra, ne gjithë mburremi po i besojmë Perëndisë. Po për një moment, mendoni pak. Ai krijoi gjithçka, 6 ditë. Kontrollonte në mënyrë të përkryer çdo element, çdo atom, çdo molekulë, çdo gjë. Ishte krejtësisht në dorën e tij. Ai fliste dhe çdo gjë shkonte në vendin e përcaktuar prej tij. I pavarur as nga koha, as nga rrethanat, nuk kishte rëndësi ishte errësirë, nuk kishte rëndësi nëse kishte ujëra pafund, nëse kishte gjëra pa krijuara, ai ishte një, do të thotë çdo gjë e sjell në një rregull, në një mrekulli të tillë që ne shikojmë. Nisa është prishur nga mëkati me qëra fjala. Prap i mrekullueshëm duket. A mund të besojmë ti Perëndie? Mendoj se po. Mund të flemë që ai është plotësisht i besueshëm. Plotësisht i denjë, sepse ai është Zoti i qiellit dhe i tokës, që do thotë Zot i çdo gjëje. Andaj le të vendosim besimin te ai dhe me qëra fjala, edhe të fjalën. Ajo që ai foli, që krijoi gjithçka, që ai foli edhe çdo gjë është e njëjta fjalë që kemi ne këtu. Pra ne duhet marrë tepër seriozisht fjalën e tij. Sepse vetëm kur ne dëgjojmë dhe i bindemi fjalës së tij, do të bëhet vetëm çfarë ai përcakton do të bëhet. Ne le të kemi besim tek Perëndia që në krijimin e tij që ne shikojmë, shpall në fakt njohurinë, urtësinë, zotësinë, fuqinë, mirësinë e pafundme të Perëndisë. Perëndia është plotësisht i denjë edhe një herë ti besojmë atij. Edhe çdo gjë e mirë ka ardhur nga Ati, që nuk ka asnjë hije ndryshimi me çfarë fjalë. Nuk ka asnjë ndryshim tek ai. Dhe kjo na çon në arritjen e dytë të ditës së 7. Në ditën e 7 Perëndia pushoi nga të gjitha veprat e tij, nga vepra e tij përsosur dhe plot e krijimit. Çdo të thotë që Perëndia pushoi, le të ndalemi pak. Çfarë nuk do të thotë pak? Nuk do të thotë që Perëndia u lodh dhe kishte nevojë për çlodhje, me qëra fjalë. Perëndia është i plot fuqishëm dhe energjia e tij është e pashtershme.
nuk ka fund energjia e tij. Nuk ka fuqi. Nuk ka kufizim, fuqia e tij. Te Isaia 40:28 thotë: Perëndia i përjetësisë, Zoti, krijuesi i kufive të tokës, nuk mundohet dhe nuk lodhet. Zgjuarësia e tij është e panjohshme. As nuk mundohet, dhe as nuk lodhet. Perëndia është i vetë mjaftueshëm. Pra nuk ka nevojë për ndonjë gjë, asnjë lloj gjëje. As të haj, as të pi, as edhe një lloj gjëje. Ai është krejtësisht i mjaftueshëm në veten e tij. Nuk ka nevojë as për krijimin, nuk ka nevojë as për ne dhe për asnjë lloj gjëje. Nuk ka nevojë të ripërtëri fuqitë e tij. Pafund. Zanafilla 2:2 pra Perëndia nuk pushoi sepse Perëndia u lodh. Së dyti, as nuk do thotë që Perëndia ndaloi çdo lloj pune. Perëndia nuk kaloi nga një thjesht ishte duke vepruar dhe ka për e do tha, po bëj një pushim, tha, po marr pak një gjumë. Sepse nëse Perëndia do të kishte ndaluar plotësisht të vepruar, e dini çfarë do të kishte ndodhur me universin ton? Sigur Perëndia një sekond mos veproi, universin për një sekond do të zhdukej. Do të kishte më në as ne. Mendoni për një moment, kush i mban edhe një herë elektronet në vendin e tyre? Mos fluturojnë. Çfarë mban planetet në orbit? Çfarë mban zemrën tonë? Mendoni pak, vetëm zemrën tonë. Është thjesht një bombë. Mendoni. Çfarë mban atë punoj? Perëndia. Në epokën tonë moderne ne shpjegojmë dhe themi, këto janë ligjet e natyrës ose ligjet e shkencës. Po për një moment, kush i bëri ligjet e natyrës? Kush i bëri ligjet e shkencës? Nëse Perëndia nuk do të kujdesej edhe një herë për këtë univers, nuk do të kishte univers. Te Kolosianëve 1:16-17 thuhet që Jezusi ka krijuar gjithçka dhe ai mban çdo gjë me fuqinë e fjalës së tij. Në ditën e shtatë Perëndia nuk pushoi nga çdo vepër, por thuhet që pushoi nga veprat e Krijimit, nuk po krijohente më. Pra teksti është i qartë, pushoi edhe një herë nga krijimi, ndaloi së krijuari, përfundoi veprën e Krijimit. Pra nuk po krijon më, nuk ka gjë asnjë gjë të re që po krijohet. Pra nuk është ideja që Perëndia tha, s'po bëj më asnjë gjë, po pushoj tani. Prandaj Zoti ynë Jezu Krisht thotë në Gjoni 5:17, i madh vepron deri më tani, thotë, deri tash, edhe unë veproj. Perëndia asnjëherë nuk ndalon ruajtjen dhe qeverisjen në çdo gjë, çdo gjë që ai ka krijuar. Ne quajmë fakt vepra e providencës apo provanis që përdoren disa herë persona të ndryshëm, por ideja është që Perëndia pushoi nga çdo vepër që kishte krijuar, megjithatë, vepra e providencës duhet konsideruar, pra duhet ta kemi parasysh që kur Bibla flet për veprën e providencës, flet pas rënjes së njeriu në mëkat dhe rënjes së universit në këtë gjendje në cilën është për shkak të mallkimit të mëkatit. Tani, së treti, çfarë na tregon që Perëndia pushoi? Pra, Perëndia nuk pushoi se ishte i lodhur, nuk pushoi do të thotë që Perëndia nuk po bënte asgjë, sepse Perëndia mban çdo gjë në ekzistencë, por së treti, tregon që Perëndia ndërhyr në një vërmëtari ose hyri, në një vërmëtari krejt të ndryshme. Në 6 ditë, pra Perëndia ishte përfshirë në një lloj vërmëtarie dhe në ditën e 7 hyn në një vërmëtari ose në një diçka krejt tjetër. Ai hyn në diçka që Bibla këtu thotë ai pushoi dhe të kuptojmë domethënë kjo. Nuk pushoi se thamë se ishte i lodhur, nuk pushoi nga gjithë vërmëtaria e tij, por përse na e tregon neve autori? Pse na e tregon neve Mojsiu që pushoi ditën e 7? Ai e bëri për dobin ton, si e bëri për ne, si pushim, pra për ditën e 7, për na lënë neve një model, për na treguar neve si duhet jetë java jon. Nëse i gjejmë përgjigjen, pra e gjejmë pikërisht te vargu 3. Zanafilla me qira fjala nuk na tregon që Adami dhe Eva në fakt do të kishin nevojë të pushonin, apo do të kishin nevojë për pushim. Madje njeriu nuk përmendet fare në lidhje me pushimin e ditës 7. Pra nuk është ajo çfarë do të kuptojmë te Zanafilla, nuk caktohet shabati që më vonë shikojmë tek Eksodi e gjithë më radh. Pra nuk ishte kjo si ditë pra që ishte caktuar njeriu që do të ishte si ditë pushimi dhe ditë adhurimi për njeriu. Nuk na jepet një udhëzim i tillë, nuk na tregon një udhëzim i tillë që jep Adami në këtë moment. Shikojmë se më thon, por e gjitha kjo erdhi më vonë tek ligji i Izraelit. Fjala shabat në fakt nuk shfaqet deri vonë tek Eksodi 16:23.
Prandaj ajo çfarë duhet kuptojmë është që kufizimet e shabatit ceremonial që janë të Izraelit nuk kanë bëjnë me këtë. Nuk kishte nevojë për kufizimet e faktikisht e shabatit që shikojmë më vonë Adami. Ne edhe nuk ishin pa nevojshme. Shabati për Izraelit ishte një shenjë e kënaqësisë së Zotit që ata të shlodheshin në Zotin, një kohë e fokusuar bashkësie me Perëndin. Pra si duhet, në fakt ishte një kohë kujtese se si ishte në fakt në parajs. Ishte thjesht një shenjë për të treguar si ishte në kohën e parajs. Pra, para rënies së mëkat, para rënies së njeriut të mëkat, e gjithë ekzistenca e Adamit, gjithçka që kishte Adami ishte në bashkësi të mrekullueshme me Perëndin, në marrëdhënie të mrekullueshme me Krijimin dhe me gjithçka. Gjithçka ishte në mënyrë të përsosur. Kështu që duhet kuptojmë që Shabati, në kuptimin që ne shikojmë më vonë, ndërhyn vetëm ose futet për Izraelin dhe është një shenjë midis Perëndisë dhe Izraelit. Tani, në një farë kuptimi, sigurisht që qëllimi i Shabatit Izraelit ishte për të na treguar në miniaturë si duhet ishte në fakt jeta në Eden. Në harmoni të plotë me Krijuesin. Pra kjo ishte ideja e Shabatit. Pra si ishte koha në Eden. Dhe ky aspekt i ligjit Mojsiut është thjesht një kujtesë ceremoniale. Në fakt, për t'ju treguar atë se si ishte plani origjinal i Perëndisë në fillimin e gjithçkaje. Tani, megjithëse java e krijimit, në fakt, çfarë shikojmë është që ndërtoi, na dhanë një model të përhershëm për ritmin e gjithë jetës njerëzore. Mendoni pak me një sekondë. Perëndia na krijoi neve në shëmbulltyrën e tij dhe ai na ka programuar neve faktikisht që punojmë 6 ditë edhe ditën e 7 sipas modelit të punës, pra ne të pushojmë pra në ditën e 7. Pra është një përpjestim në fakt ideal. Njerëzit tregojnë shenja, kur vjen dita e shtunë, e diel, pothuajse një nga vështirësitë që ne kemi të dielën është se kanë kaluar 6 ditë fillojnë nga djela. Dhe jemi lodhur. Pra tregon që ne jemi krijuar për këtë lloj ritmi. Fatkeqësisht këtë nuk e kupton pronarët, sepse në fakt ti mund ta mbash një njerëz të punojë 7 ditë edhe pa pushim fare, por në fakt bie gjithmonë më shumë produktiviteti. Në fakt ato që nuk i japin pushim punojësve të tyre ditën e paktën ditën e 7. Janë budallënj. Janë budallënj të mëdhenj bile. Me lejo ta them, janë super budallënj. Pse? Bie produktiviteti. Është e pamundur të punosh në ritmin që mund punosh kur je i çlodhur. Do të jap një shembull pak më vonë. Ne jemi krijuar punojmë 6 ditë dhe ditën e 7 të pushojmë. Megjithatë, njerëzimi i ka llogaritur ditët e javës në këtë mënyrë apo jo? Pse i llogarisin ne në këtë mënyrë ditët e javës? Kështu ishte që nga fillimi, që në krijimin e Perëndisë. Sigurisht që pas rënies Adamit në mëkat, puna dhe pushimi marrin një kuptim krejt tjetër, pra puna para se të vinë në mëkat, puna ishte kënaqësi, pra ishin krijuar punonim. Kurse tani puna është si thua pjesë, punojmë dhe fitojmë me vështirësi, ka qëllim tjetër puna. Pushimi ka qëllim tjetër. Tani pushimi atëherë ishte për të fokusuar tek çfarë kishin bërë dhe për të dhënë lavdi Perëndisë, kurse tani pushimi është për të pushojmë se nuk punojmë dot më shumë. Pra gjërat kanë ndryshuar mbas rënies së njeriut të mëkat, por megjithatë ritmi ngelet. Kështu që kufizimet e Shabatit janë më vonë edhe janë më shumë për popullin e Izraelit se sa për gjithë popullin e Perëndisë që shikojmë tani me gjithë ndalës pak më vonë. Tani ditën e 7 nuk përmendet më dita, nuk përmendet më mëngjes, erdhi mëngjesi dhe pastaj erdhi mbrëmja, si mendoni? Arsyeja është se Perëndia nuk kishte në mend më të krijonte asgjë dhe ai përfundoi gjithë punën e tij të krijimit. Nuk ka më krijim, prandaj nuk kishte vend më për të thënë erdhi mëngjesi dhe mbrëmja sikur do vinte dita tjetër dhe Perëndia do të bënte diçka tjetër. Nuk kishte ndërmend më Perëndia të bënte asgjë tjetër dhe e pushoi. Me qëra fjala, vepra e Perëndisë e krijimit nuk do të kishte vazhduar nëse Adami nuk do të kishte mëkatuar. Çdo gjë ishte në formën e pacënuar të përsosmërisë përpara se Adamit mëkatonte. Nuk kishte kalbje, nuk kishte prishje, nuk kishte ndryshkim. Pra nuk do ne tani kur lyhem të supozojmë një hekur
duhet ta pastrojmë një herë mirë, duhet ta luajmë atë bojën e veçantë që në ryshke, pastaj ta luajmë me gjithë radhë. Pra vigjiloni se si janë vështruar gjërat. Mëkati ka prishur krijimin e Perëndisë. Nuk kishte punë në atë kohë, para krijimit, siç është puna tani, pasrojnë se njeriu do mëkat. Adami do të kishte jetuar, si thua, në një shabat të përjetshëm. Imagjinoni. Edhe nëse ai nuk do të kishte rebeluar ndaj krijuesit të tij, çdo gjë në krijimin e Perëndisë edhe një herë ishte mrekullueshme. Dhe Perëndia do të shijonte krijimin e tij bashkë me gjithë krijesat e tij, gjithçka duke dhënë lavdi Perëndisë. Gjithçka e kënaqur. Gjithë krijimi i tij. Edhe në fakt çfarë parajse ishte dhe çfarë parajse do të kishte qenë. Apo jo. Vetëm se mëkati ndërpreu, do ta shikojmë ne kur të hyjmë te Zanafilla 3, mëkati ndërpreu gjithçka. Mëkati ndërpreu pushimin ton. Mëkati ndërpreu pushimin e Perëndisë. Jo se ishte duke ndodhur Perëndia, por hyri në një vepër tjetër. Perëndia po kënaqej me gjithë mirësinë e çdo gjëje që kishte krijuar në mënyrë të përsosur. Ai ishte në një kënaqësi dhe prehje hyjnore. Si thua, ai u kënaq, u freskua me në kuptimin nga shkëlqyeshmëria çdo gjë që ai kishte krijuar. Ai shijoi një bashkësi të përsosur me Adamin dhe me Evën, dhe Adami me Evën me Perëndin, çdo gjë ishte mrekullueshme. Në kuptimin e plotë të fjalës ishte parajs. Perëndia shkonte çdo ditë dhe vizitonte njeriu. Siç do shikojmë te Zanafilla 3. Pushimi i parë ishte dita më e gëzuar në historinë e universit. Gjithë ishin të kënaqur. Apo jo. Dhe kjo na çon neve tek gjëra e tretë që Perëndia arrin në ditën e shtatë. Perëndia bekoi dhe shenjtëroi ditën e shtatë, sepse Perëndia pushoi nga gjithë puna e tij në krijim. Tani, te Zanafilla 1:7 çfarë kemi parë? Ne kemi parë që Perëndia na krijoi neve në shëmbulltyrën e tij, na gdhendi neve sipas atë çfarë asaj e ishte. Apo jo? Po kush e përcakton se si ne duhet jetojmë? Perëndia, apo jo? Veprimet e Perëndisë na tregojnë neve se si duhet jenë veprimet tona. Pra, ne jemi programuar, pra në fjalë tjera, të ngjasojmë me krijuesin tonë në mënyrën se si mendojmë, veprojmë edhe i bëjmë gjërat. Ditën e shtatë, Perëndia i dha pra njeriu një model që folëm pak më sipër. Në vargun 3 shikojmë dy folje të rëndësishme, bekoi dhe pushoi. Më falni, bekoi dhe shenjtëroi. Dhe pastaj thuhet arsyeja sepse pushoi. Tani, pyetja që shtrohet është këtu, pra e çfarë shikojmë është që Perëndia është subjekti i të dyra këtyre folje, Perëndia bekoi dhe Perëndia shenjtëroi, dhe çfarë do thotë kjo në fakt? Ai bekoi thot ditën e shtatë. Tani, ju lutem, thjesht unë do të bëj disa zbatime, lejon të them që asnjë zbatim që ka këtu ka në një person këtu në mendje, por këto janë gjëra që mëson fjala e Perëndisë dhe mund të kenë zbatim drejt për ju që jeni këtu, por nuk jam duke përpjekur të them gjërat që do të them tani për një person këtu në mendje, le të jemi të qartë për këtë gjë. Por ai thuhet që bekoi ditën e shtatë dhe si e bekon një ditë. Pra si mund të ishte një ditë më shumë e bekuar se ditët e tjera? Si ndryshon kjo nga ditët e tjera? Pra si do të ishte kjo ndryshe nga ditët e tjera që gjithçka që njeriu përjetonte? Fjala në hebraisht në fakt bekim është gjunjëzim, edhe në fakt kur mbretërit bekonin dikë, i kërkonin atij të ulej në gjunjë edhe e bekonin. Dhe Perëndia në një farë mënyrë këtu, që është mbreti i mbretërve, e bekoi krijimin e tij duke dhënë atij ditën e shtatë. Bekoi pra ditën e shtatë. Dita e shtatë ka një qëllim të veçantë të dhënë nga Perëndia dhe çfarë të veçantë ka? Dy qëllime të veçanta na tregohen. Së pari, është ditë pushimit. Interesante, apo jo? Fjala pushim, vjen nga fjala hebraike sabat, që ka rrojnë fjalën shabat, dhe në ditën e shtatë thuhet pra Perëndia edhe një herë ka thënë tash disa herë pushoi. Pushimi i tij ishte arritje dhe jo mungesë, pra që Perëndia nuk po bënte asgjë. Në ditën e shtatë, Perëndia theu ciklin. Ditën e parë ndau errësirën nga, apo dritën nga errësira. Ditën e dytë këtë. Pra çdo ditë është duke bërë diçka, por ditën e shtatë e thyen këtë cikël. Në ditën e shtatë thot ai pushoi. Ai hyri në një lloj aktiviteti, nëse mund të flasim në këtë mënyrë, që ishte mjaft i ndryshëm nga çdo gjë që kishte bërë në 6 ditët e para. Pse? Sepse po i jepte njeriu një model
për ta jepur. Dhe më qëra fjala, Perëndia ynë është punëtor. E do të jemi punëtor. Si më thonë? Nëse shikojmë në një gjë që po bën Perëndia në Zanafillën njëhi, çfarë është? Perëndia është punëtor. Punoi 6 ditë të plota dhe pushoi ditën e 7. Por, çfarë po them? Perëndia nuk varet nga koha. Ai është mbi kohën. Ai e krijoi kohën. Ai përdor kohën nga ana tjetër për të mirën tonë. Në vëmëret e vargjet 2 dhe 3 fjala punë shfaqet 3 herë këtu. Në fakt, Mojsiu thekson dhe rithekson disa herë. 3 herë rithekson që pushoi. Dhe është interesante që fjala në hebraisht që përdor për punën është e njëjta fjalë që përdoret për njeriu, për punën e tij. Dhe një autor thotë kështu: kjo fjalë është zgjedhur qëllimisht për të treguar që njeriu duhet të ndalojë punën e tij të përditshme në ditën e 7. Pse nuk kemi javë? Pse ne kemi javë në 7 ditë? Pse të mos kishim në 8, në 9? Sepse Perëndia bëri këtë kalendar javor. Dhe ai caktoi një pushim në javë. Pse? Sepse megjithëse puna është e mirë, jeta është më shumë se sa punë. Puna nuk është qëllimi përfunditar me qëra fjalë. Gjithçka që bëri Perëndia ishte në funksion që t'i shërbente njeriu, avdisë të tij dhe që të vendosë njeriu mbi tokë. Kështu që puna nuk është qëllimi përfunditar. Më lejoni t'ju tregoj një histori interesante. Një person sfidoi një person tjetër në lidhje me prerjes së druve. Pra, le të bëjmë një garë, tha, kush pret dru më shpejt, tha. Dhe vuri re që njëri prej tyre mori pushim në drek, edhe pushoi edhe disa herë tjera. Edhe ky që po punonte gjithmonë shif këtë duket sikur më shumë po pushonte se sa po punonte. Edhe në fund fare vuri re që ai se prej më shumë drusë se sa ky që kishte pushuar gjithkohës. Edhe ai tha, si ja bëre? Po i tha, gjatë kohës që ti po punoj, edhe unë po pushoj, unë po prihja spatën, tha. Ai po punonte me spatë që ishte e pamprehur. Pra pushimi është ripërtëritja e fuqive tona. Edhe disa prej nesh, në kuptim figurativ, kanë spata të pamprehura dhe arsyeja është se ne nuk e marrim seriozisht çfarë thot Perëndia te Zanafilla 2:1 për ditën e 7. Perëndia bekoi ditën e 7 për të mirën tonë. Jezusi thot nuk u bë shabati për njeriu, nuk u bë njeriu për shabatin, por shabati për njeriu. Ne jemi aq njerëz interesant që e kthejmë, do të thënë njeriu gjithmonë i kthen gjërat mbrapsht. Në momentin që ne nuk vëmë Perëndin në qendër, Jezusi tha, çfarë ka ndodhur? Farisejt nuk adhuronin Perëndin, apo jo? Apo adhuronin, s'mendon? Adhuronin veten e tyre. Ishin njerëz të mirë, të drejtë, që Perëndia tha, nuk janë të drejtë. Por çfarë kishte ndodhur? Farisejt, pra nuk është farisejt. Ne gjithë natyra njerëzore, se kam me farisejt. Ne gjithë jemi prirur ta bëjmë një gjë. Por ato kishin sposkuar Perëndin nga qendra dhe kishin vendosur veten e tyre dhe çfarë kishin bërë? E kishin kthyer ditën e kishin bërë njeriu, pra duke njeriu ishte në funksion të shabatit dhe jo shabati në funksion të njeriu. Pra Perëndia dha njeriu ditën e 7 për ta bekuar. Pra le të kemi besim te krijuesi ynë. Ai është i zgjuar apo jo? Dhe ne duhet të kemi besim te fjala e tij. Dhe kur ne kemi besim dhe bëjmë sipas fjalës së tij, ajo është farë më e mira për ne. Sa do e vështirë dhe sa do e pamundur mund duket për ne. Prandaj le të kemi besim dhe bindje te fjala e tij. Le të kalojmë te qëllimi i dytë i bekimit të ditës së 7. Dita e 7 gjithashtu është ditë adhurimi. Në shkuptim. Dita e 7 ishte dita e parë plot e jetës së Adamit, e jetës së tij plot. Si mendoni? 6 ditë kanë kaluar çfarë ndodh, dita e 6 është krijuar njeriu dhe ja ku zgjohet Adami në ditën e 7 dhe çfarë bën Adami në ditën e 7 me qira fjala? Çfarë ndodhi? Perëndia i mësoi Adamit një mësim, i dha një mësim. Në ditën e 7 të ditës së tij të plot të ekzistencës, ai adhuroi Perëndin. Jo sepse si detyrim, por si kënaqësi. Ai ishte në harmoni dhe bashkësi të plot me krijuesin e tij. Tani, a është puna e mirë? Sigurisht që puna është e mirë. Sigurisht që ne duhet punojmë. Se Thesalonikët thotë që nëse nuk punon, as mos hash. Apo jo.
A është familja e mirë? Sigurisht që familja është e mirë. Perëndia ka bekuar. A është mirë të zbavitesh? Sigurisht që është mirë të zbavitesh. Duhet të çlodhesh. Me çfarë do lloj gjëje që hobi që ju çlodhet ju. Por Perëndia asnjëherë nuk e ka bërë jetën që të rrotullohet as rreth punës, as rreth familjes, dhe as rreth zbavitjes. Mënyrë të shantave të zbavitjes. Ne jemi krijuar për Perëndin. Ai bekoi një ditë të shtatë si një kujtesë e vazhdueshme për ne. Që ai duhet jetë në qendër. Dhe motra, çdo herë që ne mblidhemi si këtu si populli i Perëndis, ne jemi duke kujtuar vazhdimisht njëri tjetrit. Ai është më i rëndësishmi. Ai duhet jetë në qendër të jetës tonë. Është për të mirën tonë. Perëndia ynë është gjithmonë për të mirën tonë. Asnjëherë nuk na jep neve në një gjë si një xhandar që thotë, "Shiko, unë dua që këta të bëjnë kështu si them unë. Edhe ta duhet bëjnë si them unë." Jo, Perëndia është i mrekullueshëm. Perëndia është i mirë. Çdo gjë që na jep ai në fjalën e tij është për të mirën tonë. Pastaj ai shëndëroi ditën e shtatë. Ai bëri të shenjtë që do thotë e bëri të veçantë. Në kuptimin që e shëndëroi, që do thotë janë dy kujtesa të rëndësishme. Sfari na kujton se jeta është më shumë se sa vetëm punë. Modeli i Perëndisë është i qartë edhe një herë. Punoi 6 ditë, puna është një detyrë që na ka dhënë Perëndia dhe e përmenda pak më sipër 2 Tesalonikës 3:10, thotë ai që nuk punon le të mos haj. Puna është e mirë dhe puna është e rëndësishme, mos më keq kuptoni. Por jeta është më shumë se sa punë. Jeta nuk është punë. Ne jemi krijuar të adhurojmë Perëndin, por jo punën dhe asnjë gjë tjetër. Dhe duke mos ndaluari të mos punojmë një javë, është në dëmin tonë. Nuk i shton dhe as nuk i heq asnjë Perëndisë, me qira fjalë. Perëndia gjithçka që ka krijuar dhe gjithçka që kërkon prej nesh është për të mirën tonë. Dhe na ndihmon. Mendoni për një bujk. Kur ai kosit barin ditën e mërkurë, supozojmë, pret që të tha të entën, por të entën premten edhe shtunën bie shi. Dhe ditën për çudi, ditën e diell, del dielli. Dhe çfarë duhet bëjë ai tani? Si mendoni? Duke të përshtatshme, ka dalë dielli. Bari duhet tharë edhe duhet futur në kasole, apo jo? Ose duhet bërë mullar. Apo do thot, dita e shtatë është ditë pushimi, është dita e Perëndisë, dita kona ti. Dhe unë do kem dhe besim tek ai, pavarësisht se çfarë mendon. Edhe lejoni ju drejtohen personalisht disa për jush. Personalisht, për kam fjalën personalisht, në një personalisht, po, për kam fjalën. Kur ju kërkoni punë, e merrni punën me një herë, sa po ju shfaqë një punësi, është punë mirë! Është punë mirë, ka lek, ka pare. Po ju ftoj një, ndaloni një moment. Lejoni t'ju them, kur unë kam kërkuar punën e parë, ai do të se nuk është që të pojë mburë mua, por është po i tregoj se si duhet jetë. Më tha që shuk duhet bësh punën, tha këto gjëra. I thash, unë kam 2 kërkesa. I thash, ditën e mërkurë unë nuk punoj, dhe ditën e diel nuk punoj. A jemi qartë, thash me njërin tjetrin? A e dëgjova unë plotësisht çfarë më tha, dhe ai është shumë i qartë. Ditën e mërkurë tha nuk do punosh, dhe ditën e diel nuk punosh. Olla firmën, edhe përfundoi. Perëndia është Zoti i qiellit dhe i tokës. Dhe kur do herë që ju vraponi mas një pune, Perëndia po ju teston ju, në fakt po ju them. Çfarë është e rëndësishme për ju? Perëndia apo diçka tjetër? Tani, sigurisht që ka raste emergjente, unë nuk mos me kuptoni. Kur bie, thot Jezusi viçi në grop, sigurisht do ta nxjerrësh. Sigurisht që ka raste emergjente, nuk po flasim për raste emergjente. Por flasim kur bëhet pjesë e natyrshme e jetës tonë. Pra kjo është ideja. Pastaj së dyti na kujton që ne jemi këtu jo për të bërë gjërat tona. Ne jemi përhyrur të harrojmë se kush jemi dhe të kujt e përkasim. Perëndia shëndëroi ditën e shtatë. Ai vendosi pjesa javore brenda orareve tona. Ne i përkasim Perëndisë. Le ta mendojmë këtë pak, zoti. Ne jemi përhyrur ta trajtojmë çdo gjë
që Perëndia thotë është jashtëzakonshme, është ditë e veçantë, sikur është krejtësisht e zakonshme. Por në fakt ai deklaron që është e shenjtë. Pra le ta trajtojmë ditën e Zotit jo për detyrim, por Perëndia e shenjtëroi atë. Çfarë do thotë kjo? Nuk do ndalem, por dita e Shabatit, që më vonë shikojmë ishte dita për Izraelin dhe ishte i detyruar Izraelit të mos punonte ditën e shtunë, edhe nuk është, a jemi në Shabat, sigurisht që nuk jemi. Në Shabat në Izrael, kur vinte Shabati, çdo gjë mbyllej. Për shembull, kur unë kam qenë në Izrael në vitin 2008, gjithçka mbyllej. Tani pyetja është, a është Shabati për ditën e sotme? A duhet të dënojmë dikë që shkel Shabatin në asnjë lloj mënyre? Domethënë ne nuk jemi në Shabat. Pse jo? Ne jemi në pjesën e beslidhjes Perëndis në dhjatën e re dhe nuk jemi më në beslidhjen e dhjatës së vjetër. Ne jemi të lidhur, sigurisht ka lidhje, kanë gjëra që përbashkëta. Ne jemi kisha nuk është Izraeli dhe sigurisht që Izraeli kishte një vend caktuar dhe nuk jemi më në teokraci me gjithë radhën, nuk dua të marr kohë për këtë se duhet të fokusohem në diçka tjetër, por Shabati nuk është për ne. Parimi i Shabatit ama ngelet për ne. Ideja që ne kemi nevojë për një ditë pushimi dhe një ditë ku fokusohemi tek Perëndia, pra parimi nuk largohet. Perëndia krijoi qiellin dhe tokën 6 ditë, dhe në ditën e 7 ai pushoi dhe u fokusua në gjithçka, u shijoi gjithçka që kishte krijuar. U kënaq. Dhe ka disa lloje pushime, mund pushosh për të pushuar se i lodhur, po mund pushosh për të kënaqur. Pra kjo është ide. Për të fokusuar, për të kënaqur me Perëndin, për të shijuar çfarë ai ju ka dhënë, çfarë menduar dhe për të marrë fuqitë shpirtërore, mendore gjithçka dhe për të munduar më mirë për Perëndin ditën e hënë. Tani, ky ligj tham nuk gjen zbatim për ne, pse? Sepse Krishti e ka përmbushur ligjin pikë për pikë për ne dhe ka përmbushur edhe Shabatin, na tregohet Mateu 5:17 dhe Kolosianëve 2:16-17. Besimtarët e dhjatës së re nuk janë më nën Shabat, por ne si besimtarë jemi në ditën e diel apo jo? Dhe në vend të kemi ditën e shtunë, por jo në kuptimin siç e kishte Izraeli ditën e shtunë. Kisha e hershme u mblodh ditën e diel, pse? Sepse ditën e diel u ngjalli Jezu Krishti, në fakt mundi vdekjen ditën e parë të javës, që është dita e diel, dhe dita e diel është momenti, jo vetëm që ringjalli Jezusi, por është krijimi i ri i Perëndis. Perëndia po rikrijon gjithçka dhe një ndër krijimet e reja që po bën Perëndia është po na rikrijon neve në shëmbëtyrën e përsërit Perëndis për ta adhuruar Perëndin. Kur Jezusi vdiq në kryq, çfarë tha? U krye. Jezusi përmbushi veprën e shpengimit të Perëndis në mënyrë të përsosur. Si rrim ne ditën e diel, blidhemi çdo të diel, ne festojmë dhe shpallim që Jezusi e ka kryer veprën e Perëndis të shpëtimit, ne jemi shpëtuar me anë të Jezu Krishtit dhe mund pushojmë. Dhe në fakt, në një farë kuptimi, nëse ne jemi në Krishtin, çdo ditë është e shenjtë. Në fakt, çdo ditë është ditë pushimi. Te Hebrejnë 4:4, thot autori i Hebrejnë, citon në fakt Zanafillën 2:2, pastaj te Hebrejnë 4:9-11 thot mbetet pra një pushim së shtunës për popullin e Perëndis, sepse kush ka hyrë në prehjen e tij ka bërë pushim, edhe ai nga veprat e veta, ashtu si Perëndia nga të tilla. Le të përpiqemi pra të hyjmë në atë prehje që askush të mos bjerë në atë shembull të mosbindjes. Çfarë pushimi mbetet? Pra ky është pushimi që jep Krishti. Edhe ne lexuam pak më herët tek Mateu 11:25-30 dhe Jezusi thotë: "Ej atë punë." Jezusi thotë: "Lëre zgjuarsinë tënde, lëre zgjuarsinë e botës. Lëre gjithçka thotë, edhe eja tek mua, unë do të jap pushim." Mos i beso zgjuarsisë tënde, eja tek unë thotë, unë do të jap pushim. Jeta, Jezusi thotë, është të njohësh Perëndin. Kjo është bërësim Perëndin. Ka shumë njerëz të papërmbushur në ditët e sotme, apo jo? Ne kemi nevojë çdo javë për një ditë pushimi dhe fokusohemi tek Perëndia. E diela është dita e Zotit, është ditë pushimi dhe dita e adhurimit. Sigurisht jo si një ligj, si një detyrim, por si një kënaqësi i popullit Perëndis, që ne mblidhemi për ta lavdëruar Perëndin, për t'i dhënë lavdia atij çfarë ai ka bërë. Dhe le ta mbyllim me 3 rrjedhime të fundit. Do të shikojmë së pari që Perëndia është dhënësi i pushimit të vërtetë. Pushimi edhe një herë vjen nga Perëndia. Hebrejnë 4:7 na thotë që ai na jep pushim edhe sot përmes birit. Me të vërtetë çdo ditë e javës është ditë e Zotit, por edhe një herë dita e 7 mbetet si një kujtesë që na kujton neve që ne kemi nevojë për Perëndin. Dhe për të na kujtuar më shumë neve se kush është ai dhe çfarë i ka bërë për ne. Pyetja që un kam për ju është: a jeni ju sot lodhur nga jeta? A doni të jetoni pushimin e vërtetë? Atëherë shikoni Krishtin. Si shpëtohet një person?
ne mendojmë që vijmë tek Perëndia përmes punës. Ne duhet punojmë që të shkojmë tek Perëndia. Ne duhet për pushimin të jemi njerëz të mirë, do të jemi njerëz të mirë, do të shkojmë në kish, do të bëjmë këtë. Jo. Në fakt ne vijmë tek Perëndia duke ndaluar së bëri çfarë do lloj gjëje që jemi duke bërë. Të ndalojmë së përpjekurit të shpëtojmë veten, të ndalojmë së përpjekurit të kënaqemi ne Perëndin me drejtsinë tonë, të ndalojmë së përpjekurit për të treguar Perëndisë se jemi i mrekullueshëm, njëri i bindur apo njëri që nuk jemi mëkatar, jemi njëri i mirë. Të ndalojmë së përpjekurit ta kënaqim Perëndin me veprat tona, të pranojmë mëkatin tonë dhe pa aftësinë tonë për të shkuar tek Perëndia dhe pranojmë që vetëm përmes Krishtit ne mund të shkojmë tek Perëndia. Dhe pranojmë atë si shpëtimtar të Zotit. Të pranojmë Krishtin, pushojmë në Krishtin. Pra duhet vendosim besimin tek Krishti dhe veprat e tij për ne në Krisht. Sepse ai fitoi shpëtimin për ne, ai vdiq për ne, ai arriti punën e Perëndisë së shpëtimit për neve. Le të kemi parasysh pra edhe një herë këtë që Perëndia mbaron çfarë ai fillon, apo jo. Ai pushon kur e ka mbaruar diçka. Mbani mend, si thot Jezusi te Gjoni 17:4, unë të kam përlefduar mbi tokë, unë e kam kryer veprën që më ke dhënë të bëj. Dhe ditën tjetër, Jezusi pra mbasi është lutur, ditën kur ai është në kryq, momentin që ra mbi të zemërimin gjithçka, ai thot në fund, u krye. Pra nëse dëshiron të përjetosh pushimin e Perëndisë sot, ju mund ta përjetoni pushimin e Perëndisë sot. Vendosni besimin tuaj në Jezu Krishtin, duke penduar nga drejtësia juaj dhe duke pranuar drejtësinë e tij, që ai ka arritur për ju të jetuar jetën që ju duhet jetonit dhe duke vdekur vdekjen që ju meritoni. Dhe në këtë mënyrë Perëndia do t'i pranojë juve të drejtë, plotësisht të drejtë, pas një mëkat, por jo nga drejtësia juaj, por nga drejtësia e Krishtit. Ai është krijuesi ynë, por është dhe shpëtimtari. Ai është plotësisht për besimin tonë dhe bindjen tonë dhe fundit nuk ka gjë më të rëndësishme për ne se sa Perëndia. A është kjo është vërtet për jetën tuaj? Si e tregojmë neve që Perëndia është më e rëndësishme për ne? Jo thjesht një fjalë, apo jo. Pra si mund ta themi ne që Perëndia është më e rëndësishme për ne? Si mund të themi ne që besojmë në Krishtin, por javë pas jave ne nuk i demonstrojmë që ai është më e rëndësishme. Është vërtet që një person duhet jetë i rregullt në kish, por as i qenë i rregullt në kish nuk do të thotë që ai e njeh Zotin apo është i shpëtuar, apo jo. Por sipas fjalës së Zotit, është e paimagjinueshme që një person që thotë që beson në Zotin Jezu Krisht dhe të mos të dojë të adhurojë Perëndin. Edhe është në dëm të tij me qira fjalë. Përsërisht në dëm të kujt do që ditën e Perëndisë ne bëjmë diçka. Kështu që le të bëjmë pyetjes vetes sot. Apo jap Perëndisë vendin e parë në jetën time? A është qendra e jetës time Perëndia? A vërtetet çdo gjë rreth tij apo rreth asaj që unë dua? A vërtetet gjithçka rreth adhurimit të tij dhe ndaj bindjes ndaj fjalës së tij? Pa kjo është një pyetje secili për nesh. Dhe në fund fare, ne jemi krijuar të adhurojmë Zotin. Sepse me anë tij, prej tij dhe për të është çdo gjë. Ne duhet të bashkë. Vallë dash qellor ne të falenderojmë për fjalën tënde të mrekullueshme. Falenderojmë Vallë dash qellor që ti e ka qenë mirë. Sa mirësinë tënde shikojmë në gjithë shka që ke krijuar. Në krijimin tonë, në krijimin e gjithë shka që ti krijove për kënaqësinë tonë, për gëzimin tonë. Por na falë Zot sepse ne heqim ty nga qendra. Dhe vendosim krijimin, vendosim gjërat, vendosim gjërat e krijuara, vendosim njerëzit, vendosim gjërat që në fakt për dëmin tonë dhe për dëmin e tyre. Edhe mbi gjitha që nuk është ajo çfarë ne jemi krijuar, mbi gjitha Zot nuk të jep lavdi ty, sepse ti je i vetmi që duhet të jesh në qendër të jetës tonë. Çdo gjë duhet të vërtetet rreth teje, rreth fjalës tënde, rreth bindjes ndaj teje. Ti meriton atë, ti je i vetmi që meriton atë gjithë tonë. Por sigurisht që çdo gjë që ti bën është për lavdinë tonë, për kënaqësinë tonë, për të mirën tonë. Dhe na ndihmo Zot të jetojmë me këtë besim në mendje dhe me këtë bindje të ecim në fjalën tënde, sipas fjalës tënde. Në Krishtin.